Ura e vanës në Delvin që u dëmtua 44 ditë më parë, por riparohet nga forca xhenjere. Punimet për vendosjen e saj në funksion të qytetarëve do të zgjasin 20 ditë. Kryetaria e bashkisë Delvin Malinda Qlimi dhe prefekti i qarkut Flamur Mamaj thanë se u gjetur zgjidhje për banorët në mënyrë që të mos izolohen. Hap pas hapi, me besojmë nëse rreshjet do të fillojnë të paksohen, ne do të ndërtojmë përsëri atë rrugën dytësore që kishim ndërtuar për banorët dhe për mjetet e vogla, me qëllim që ta bëjmë të aksesueshme edhe gjithë pjesën e kalimit të banorëve në anën tjetër të rrugës. Nëse rreshjet intensifikohen, do të jetë rruga dytësore që është dhe që kalon pikërisht nga Kreksa ose nga pjesa tjetër e fshatit. Pra në asnjë moment fshati nuk do të jetë izoluar dhe në asnjë moment veprimtaria e banorëve nuk do të ndërpritet. Është me vones realisht pasi në të gjithë detyrat e Ministrisë së Mbrojtjes dhe Forcave të Armatosura pas rreshjeve të jashtëzakonshme që ranë në veriun e vendit, u spostua çmontimi dhe montimi i urës vanës. Pas shembjes së urës, pasi një mjeti tonazhi të rënd kaloi mbi të, 500 banor mbetën të izoluar. Kjo urë i lidh me rrugën nacionale Delvin-Sarand. Përgjatë një muaji gjysëm, banorët ishin të detyruar të kalonin përmes lumit të Kalasës apo mbi urën e shembur, duke rrezikuar jetën. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.